t'ju marrë shembull vetëm në komisariatin nr. 1 ofrohen rreth 70 shërbime për afërsisht 100 qytetarë në ditë, ndaj është parë më prioritare përmirësimi i shërbimit në mënyrë thelbësisht cilësore për qytetarët, eliminimi i korrupsionit dhe do vazhdohet paralelisht edhe me përmirësimin e kushteve sa i takon dhomave të shoqërimit. Kemi bërë gjithçka, ka qenë në dorën tonë. Dhe tani është rradha që të flasë prokuroria dhe unë shpresoj që prokuroria dhe nxis madje që të mbyllen hetimet në mënyrë të shpejtë dhe cilësore, që dalin përpara përgjegjësisë të gjithë ata që sajuan skenare të tilla që nuk janë as pak denja për pritshmëritë e qytetarëve. Mua më vjen mirë që ish kryeministri pas 25 vjetësh e gjeti rrugën për të shkuar në prokurori. Shpresoj që kjo si herë e parë, të mos jetë hera fundit, por në qoftë se kësaj radhe shkoj si dëshmitar, herë të tjera shkoj si akuzuar. Çfarë fitoni me këtë sot deri?